të hënë në orën 15:30 në Channel One, profili artistik i mjeshtrit të madh Recep Çeliku. Me vallën për vallën, fillesat e kërcimit midis tij e sportit e hapat e karrierës deri në përfaqësi dinjitoze të vallës shqiptare nëpër kontinente si solist i parë. Kontributi i tij në formimin e brezave të rinj në ansamblin kombëtar të këngëve e valleve popullore. Vlerësimi me titullin mjeshtër i madh. Të gjitha këto në një emërues Recep Çeliku të hënën në orën 15:30 nga Jetona Kocibelli.